Ju përshëndesim të gjithve dhe po fillojmë monitorimet. Mirë thua të fillojmë, po nga do t'ja fillojmë? Ah, dhe këtë unë do t'a vendosë. Do t'a nisim nga Top Channel. Mirë. Tani, ne jemi dhe imun ndaj koronavirusit dhe nuk ka si të mkapi sepse unë nuk shoqëron dhe më thëmë shumë njërës. Nuk ju shqetëson fakti që pasit të përfundoni xhiron me biciklet, do shkoni dhe mund t'ja kaloni virusin gjyshe dhe gjyshe si i keni në shtëpi? Tani, unë sa shkoj në shtëpi, lajt duart, fytyrën, gjitha, disinfektohem. Nuk e kuptoj fare këtë djalë, si mund të jetë ky kaqësip? A, po t'jem të kështu janë Paloma? Po kanë darë mëndjen që nuk i kap virusi, nuk i kap. Sepse kujtojnë se virusi është i punë e vajzave. Zënjit se palati, kë shikon, ajo shikon, kë shikon, ajo shikon. Fap, sa del babaj sa i balkon, kë merë bicikletën dhe ikën, pra ndaj nuk e kap. Djali, mos e dëgjoj fonin se kë është me një dërras mangut. Po, me dërras mangut unë. Ti nuk e shikon që të rinjë nuk kanë as tavan as dyshe me këto që po bëjnë Paloma? Po, po! Qa kërën që të nga për koronavirusi me bicikletë? Po plus deri në orë një dalim, sërse lëvizim. Jam bandile një trimi, fort zemëra e me kote ka. Tani do të shkojmë në opinion. E, dakord jam, dakord. Ky virus përsëri ruanat e rrezikun e tij, por është një flakë që ndizet dhe do të shuhet, njerëzimi do të ambientohet me këtë. Pas dy javësh ne do të arrim pikun dhe do të preket një përqindje e caktuar e popullatës, e cila nuk do të mjaftoj, besoj, për imunizimin e tufës. Nuk do të mjaftoj për imunizimin e tufës dhe ky virus përsëri do të vinë në shtator. Po mi preu fare gjunjët me këto fjallre. A, besoj se të trondit i lajmi që në shtator do rikthehet prap gripi. Po pra, po mirë o foni, po kë nga e di që do të rikthehet gripi në shtator. Ha, po me të dëgjuar besoj se duhet kjetë, që në një studim personal nuk e besoj. Pra ndaj, më si e për shumë rëndësia të keqe. Po qëfar të bëjre? Bëj si unë, laj duar shpesh, qëndro lak njerëzve dhe grindu sa më shumë e burrin. Moj motër, moj palom. Te e që mjerë këtë gripin që kemi në përkëm, pa deri në shtator, do të flasim prap edhe për imunizimin e tufës. Do të preket një përqindje e caktuar e populatës, e cila nuk do të mjaftoj, besoj, për imunizimin e tufës. Nuk do të mjaftoj për imunizimin e tufës dhe ky virus përsëri do të vinë në shtator. Na ke knajsat, marshat ligat. Je i laqë për të sëmur, da ju nuk sëmurem kur. Ndërsa da një? Do të shikojmë se çfarë heq familja presidenciale shqiptare në këto ditë të karantinimit. Se vuan dhe ajo me Paloma? O, si ore nuk vuan? Ja, dëgjoje. Ne jemi qik pak si të detyruar, dikush flen koltuk, dikush flen krevat, dikush me jastik, dikush pa jastik. Kujt i ka rënë për hise të flerë në koltuk? Besarit, që duket si me vështira, po unë i ashtroj koltukën, por për ta ngritur e ngren vetë. Ore, mos ta e vini res helbet e pashkoll jemi ne. Po unë desha të di, ju për budalejna merri neve. E shikon, edhe në këtë familje ka vuajtje. E kjo është i aqish vetës, po si nuk u gjet një qëndrë sociale për këtë familje, që t'i strionin dhe të flinin si gjithë të tjerët, por i lën të flën koltukve e divanve, njerë me jastëk, njerë pa jastëk. Ka shtetë këtu, apo nuk ka mëjtë Paloma? Shteti për këtë familje? Êshtë i në egzistent! A mos më gjindosë më te për moj! Nëse më dëgjon zonja, jam i gatshëm që të ndaj shtëpin time me këtë familje. Dhe vetëm që të mos vuajnë, u pa puna Paloma. Do flënë shesh, është mësuar kurizim! Ore, mbau, ore mbau! Lerëm Paloma, lerëm! Familja presidenciale po vuan dhe unë të flej qëtë edhe më kërkon vetë përmbajtje, harroje! Ne jemi qik pak si të detyruar, dikush flen koltuk, dikush flen krevat, dikush me jastik, dikush pa jastik. Kam është të pinë me rasa, moja pëtërë nëse plasa. Ndërsa tani, të të dëgjojmë pak italisht. A, ko gjete dhe ti për italisht e pëllëm? Ricerka il koronavirus era in Lombardia del primo gennaio. Pra është një lajmi ansës i publikuar sot. Vendose në ekran të plot që të duket. A, si të duk? Jo, në të lexuar mirë ishte, por nuk mora vesh çfarë tha një. Unë të thash se vetëm do të dëgjojmë italisht. Po ne që nuk dim si t'ja bëjmë Paloma, ha? Po pse, ka ndonjë detyrim që ta përkthej zotëria ty zotërote? Dal nga dal, po për procedurë, thash më për procedurë. Ricerka il coronavirus era in Lombardia del primo gennaio. Popolo italiano e
Non il popolo, ma il popolo. Ancora una volta? Il popolo italiano. Io mio, stai o non stai attento? Il popolo. Mish, këto ishin dhe monitorimet. Ju urojmë një mbrëmje sa më të qetë. Atyre që janë me grip, ju urojmë shërim sa më të shpejt dhe kurajo! Bravo, kurajo!